A mund të pyet diçka? Po, budem. Kur e the parzit dje apo sot, me kon kufizohet Bullgaria. Për çfarë e kishe? Për çka e kishe? Shtetet. Ah, mos është kishe diçka për Rahovecin. Gianvito Rossi, shumë bukur. Po edhe në qoftë se, shka atësh? Po jo, Veç pak, Edi. Dhe janë nga vjen, edhe në qoftë E qa ka të bëj Bullgaria? jo, jo, mos e ka pas me tendenca diçka për qytetin tim, për, për qytetin. Edi, no, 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 please. vendlindjen time. E Bullgaria me Rahovecin çka kanë Jo, bërë? nuk ka lidhje, po tash rastisht mos Po okej, e qysh mundet rastësisht pa pas lidhje? I'm not getting it. Nëse do me nxjerr diçka, nxjerr pisana që mundesh me nxjerr diçka, jo pisana që s'mundesh me nxjerr kurrgjë. Kështu që nëse nuk i ke me please, tendencë është mirë. Rregull. je. Bullgaria me Rahovecin çka kanë bëj? Nuk ka lidhje kurrgjë. Ani, e çka po do me nxjerr pisana? Qysh tash edhe më herët, nëse do me nxjerr diçka, ka pun sene me vlera, Bullgaria Rahoveci, dje sot ku. What's Po that? kjo më duket se kishe me tendenca pak. Po për çfarë arsye me tendencë Nuk me e di, pas? them pyete bashkë mu. Unë e veta në përgjithësi në living camp, me kon kufizohet Bullgaria, thash. Inshallah është ajo që thu ti. Bro, je shumë i dobët. Pse në qoftë se nuk është ashtu shka bëhet? Kurgjë? Ha? Kurgjë nuk bëhet. Ti aja ki këtu me shi tremija, qa punon dhe Unë tremri, unë s'kom thy derë ti. Jo, unë As s'kom ky s'ka dasur thy një derë. derë, s'kom thy. Tremri unë... Me pas ty derë si shkon këtu si vjet. As nuk vjen me As unë as Po. kur kush kur kush si Ama shkon që, këtu që kjo si kërcënim ko ka diçka, inshallah si Jo, ke s'është- thonë, ose inshallah se Po, jo, s'është ashtu që po të di. Në më thonë sepse neve... Okej, në e Rahovec, pse inshallah se shumica- Që thu? po ta them? Që po ta them? Unë jam, unë, unë jam lindur në Rahovec. Okej. E shumica e njerëzve na kanë bullizu. Unë e kam edhe shok në Rahovec. Shok të unë e kam edhe shok të Rahovecit. Ko në ke Që shok? punojnë në Prishtinë. Janë janë pak më të ri. Veç le veç le ta përfundon çka ka do me thonë. Po, Që po ta them? Sepse u preka shumë, prandaj u preka shumë brëm, prandaj duhet me sqaru këtë bisedën tash. Sepse dje më thave mu, a u drejt, a, a mu drejtove mua, po. përgjithësi fola Jo, kush jo. është kryeqytet me kon Jo, jo. kufizohet Bullgaria. Po okej, edhe nëse ta kisha bo ty pyetjen direkt. Tregoma Sepse ku neve- u lëndove ti? neve në Çka qytet- ka të bëj Bullgaria me Rahovec? Po që po Edhe të- sa kilometra i ka Bullgaria me Rahovecin? Qa të kanë qa qa kanë të përbashkët? Okej, vazhdo. Absolut s'kanë përbashkët. E pse u e pse u preke? Sepse neve po na bullizojnë shumë Rahovecin, Po edhe? po ta them. Okej. Shumica e njerëzve na thonë si bullgar të Rahovecit. Kam. Që nuk ka nuk ka lidhje, ne nuk kemi kurrgjë lidhje me bullgar të Rahovecit. Ne lufta e parë e cila u bë në në Kosovë flas në 1998 u bë pikërisht në qytetet. Po ku mujt me thonë me kon kufizohet Suedia? Pa ti do s'po kupton bre. Ku mujt me thonë me kon kufizohet Apo Zvicra? Ja, ky po mendon që Apo njerëz më dëgjoj, Edi, a më kishte kuptove? krahasohen me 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 ata të Bullgarisë, po as unë s'm ka. Jo. No. Shiko, shiko. Stop Apo it. do të më Janë dëgjua s'po sene. do të më dëgju. Je, je ka fol shumë kot. Je ka fol shumë kot. Ne se veç veç fol, veç Je ka E fol prandaj do shumë të thotë u kot. preka shumë dje kur e tha Jo, batikisht mua. jo, jo si prek, besam, je ka të me nxjerr senet kota. edhe ashtu mua po. Po, Ale, o, po ke o ka sa të me ke. nxjerr, o ka të Nuk me e nxjerr ke diçka prej kurgjoje, se si e prek. Absolut. A Po di s'ki pse- a kapacitet di me u pse kap nuk piu? diçka A di pse nuk piu? kualitative.